Shumë në kuvendin e Shqipërisë. Nuk janë as karike, as godina. Rendi ditës. Miratimi proces verbaleve seancave plenare 12/10/2023 dhe 2/11/2023. Njoftime. Përkliqë për ratifikimin e marrëveshjes së UAS ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare. Zoti Koreshi, ju të rreqë vëretje. Ju të rreqë vëretje. Zoti Koreshi. Zoti Koreshi, në bazë të nenit 65 ju përjashtoj nga dita e sotme nga seanca. Lironi salën. Përkliqë për ratifikimin e marrëveshjes së UAS ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për Ndërtim dhe Zhvillim për financimin e projektit Aftësia Ripërsirëse e Parë dhe Zhvillimi Gjelbër-Ufa për Politika dhe Zhvillimit. Gada, ju lutem, merrni hiqni plakadanët. Projektligjë për një shtesë në ligjin nr. 9975 datë 28/7/2008 për taksat kombëtare ndryshuar. Projektligjë për disa shtesa në ligjin nr. 125/2013 për koncesionet dhe partneritetin publik-privat ndryshuar. Projektligjë për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 162/2020 për prokurimin publik. Projektligjë për një ndryshim në ligjin nr. 7895 datë 27/1995 Kodit Penal i Republikës Shqipërisë ndryshuar. Projektligjë për një ndryshim dhe shtesë në ligjin nr. 7895 datë 27/1995 Kodit Penal i Republikës Shqipërisë ndryshuar. Projektligjë për disa shtesa në ligjin nr. 7995 datë 27/1995 Kodit Penal i Republikës Shqipërisë ndryshuar. Diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Proces verbale ti keni marrë në rrugë elektronike. Ka vëretje? Nuk ka, miratohet. Ju njoftoj se në kuvend gjatë kësaj jave janë depozituar një projektligj nga Këshilli i Ministrave, një projektnism deputeti, një interpelancë urgjente nga deputeti Kreshtik Çollaku e depozituar ditën e martë në orën 15:40. Në lidhje me interpelancën urgjente ju sqaroj se në bazë të nenit 97 të rregullores, kërkesa për interpelancë duhet firmosur nga 7 deputet dhe duhet paraqitet para orës 14:00. Filloj me projektligjin për ratifikimin e marrëveshjes së UAS ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për Ndërtim dhe Zhvillim për financimin e projektit Aftësia Ripërsirëse e Parë dhe Zhvillimi Gjelbër-Ufa për Politika dhe Zhvillimin. Zoti Mete, fjala për ju. Faleminderit zonja kryetare. Kjo është një kredi me Bankën Botërore në kuadër të agjendës së gjelbër dhe objektivave të zhvillimit që ndryshëm, në kuadër të programit Aftësia Ripërsirëse dhe Zhvillimi Gjelbër, mundëson financimin e një kredi në formën e mbështetjes buxhetore nga Banka Botërore për 110.8 milion euro, forcimin e qëndrueshëm të njësër sektorve, tregut e energjisë, energjisë rinovueshme, mbrojtjen e mjedisit dhe reduktimin e efekteve që sjellin ndryshimet klimatike. Faleminderit. Projektligj për një shtesë në ligjin nr. 9975 datë 28/7/2008 për taksat kombëtare ndryshuar. Zoti Petrit Vasili, nuk merr fjalën. Projektligj për disa shtesa në ligjin nr. 125/2013 për koncesionet dhe partneritetin publik-privat ndryshuar. Zonja Jorida Tabaku, si propozuese. Zonja Eslemvera Zake, si relatore. Faleminderit kryetare. Lidhur me nismën që pati zonja Jorida Tabaku për taksat kombëtare, ne në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave e kemi diskutuar dhe arsyeja pse nuk është miratuar dhe është rrëzuar kjo nismë është sepse në Parlamentin e Shqipërisë është një projektligj i cili tashmë është hartuar dhe është në fazën e konsultimit me publikun, ku njësër e rekomandimeve dhe propozimeve të zonjës Tabaku janë përfshirë në propozimin e ligjit të ri. Së shpejti ky ligj vjen në parlament dhe për të mos krijuar konfuzion midis një ligji të hartuar më parë dhe ligjit të cili do të miratohet tani, kjo është arsye e vetme për të cilën nisma është rrëzuar dhe
Së shpejti kjo nism dhe ky libër e ligj do vi në kuvend. Ju faleminderit. Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 162/2020 për prokurimin publik, zonja Tabaku. Jo, zonja Antoneta Dhima. Faleminderit zonja kryetare, në cilësinë e relatorit së këtij projekti ligji e vlerësoj kontributin e kolegës Tabaku për paraqitjen e propozimeve konkrete të cilat synojnë përmirësimin e procedurave të prokurimit publik në drejtim të transparencës, së rritjes së konkurrueshmërisë dhe forcimit të sublimit të ligjit në luftën kundër korrupsionit. Qeveria ka pushirë në programin e përditshëm analitik për efekteve për vitin 2023, si dhe në planin kombëtar të integrimit evropian për vitin 2023, me një afat të tremujorin e 4 të vitit 2023, për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 162/2020 për prokurimin publik, të cilin të gjithë mund të aksesojmë dhe në faqen e konsultimit publik. Për të arsye, duke patur parasysh që grupi i punës ka avancuar më tej në rishikimin e licitacionit të prokurimit publik me qëllim amendimin e problematikave të dala gjatë zbatimit në periudhën 2-vjeçare të ligjit nr. 162/2020, si dhe për afrimin e tij me licitacionin e Bashkimit Evropian me ekspertizën dhe me partnerin ndërkombëtar dhe Sigmas, propozoj që ne të arëzojmë këtë propozim të deputetes Tabaku. Në anë tjetër, ju bënë dije se komisioni kërkon grupit të punës që nëse gjen element të përbashkët të politikave të ligjit të ri me parashkrimet e nismës së kolegës Tabaku, t'i marrin ato në konsiderat. Faleminderit. Por e kliqë për një ndryshim në ligjin nr. 7195, datë 27 pari 1995, Koti Penali Republikës Shqipërisë ndryshuar, zonja Kryemadhi. Nuk është zonja Emonela Felaj. Faleminderit kryetare, në fakt ka tre nisma të kodit penal që janë bërë nga deputeta opozitës. Edhe unë do bëj një fjalë për të treja nismat. Të treja nismat janë propozuar nga deputeta opozitës së kohë të vënda, po sinqerisht, ata që propozojnë, as nuk e marrin guximin, as nuk e marrin mundimin që të mbrojnë. Unë i ftoj kolegë deputet të majorancës të rëzojnë, sepse edhe deputet dhe punëtor dhe arkim shkarkimi dhe juris që do ndryshosh kodin penal nuk më t'jesh. Faleminderit. Zoti Balla ka kërkuar fjallën. Dëruar kolegë deputet, sot është një seancë e veçantë sepse pjesa më e madhe e projekt ligjeve janë propozime që vinë nga deputetët e opozitës. Dhe natyrshëm që do të ishte e urdhës që deputetët e opozitës të merrnin fjalën dhe të shpjegonin qëllimet për të cilat kanë marrë këtë iniciativë ligjore. Në fakt, deputeti ligjvënien dhe propozimin për ligje ka detyrën e tij primare. Kjo pamje tregon që këtë punë nuk e keni marrë kurrë seriozisht. Fakti që nuk pranoni të prezantoni projekt ligje që keni propozuar vetë e përkeson marrëdhënien tuaj me njerëzit, sepse në fund-fundit secili prej jush, kush më shumë e kush më pak, se ka dhe deputet që kanë ardhur me 364 vota, a i keni rezaluar ju të gjithë instrumentat ligjorë për të shkuar në gjukatë kushtetuse? Apo keni arruar që gjukata kushtetuse ua ka rëzuar kërkesat? Shkoni kërkesën gjukatë kushtetuse. Dhe në rrasë se gjukata kushtetuse do të vendosë që e ju është mëruar e drejta, jam plotësisht dakord. Por mos harroni asnjëherë që detyra e kuvendit është pikë pari zbatimi kushtetutës. Së dyti është zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. E pra, ne nuk i vëmë kurrë në dyshim vendimet e gjykatës kushtetuese. Na ka ngarkuar gjykata kushtetuese që të rishikojmë ligjin për komisionet e dhimore. Prandaj është e rëndë që deputet të opozitës të përdorin për interesin personal të individit.
unë nuk kam asnjë keqardhje për individin, dhe besoj që do të jemi të qartë. Keqardhja ime më e madhe është imazhi i keq që ju doni të bëni kuvendit Shqipërisë. Shqipëria sot mbylli tetorin me 9 milion vizitorë, turistë, dhe ne presim që deri në 31 dhjetor Shqipëria të ketë plot 10 milion turistë. Ai njeriu ka 33 vjet që është munduar të dëmtoj sa të ketë mundësi imazhin e Shqipërisë. Por ta harroni ju se Shqipëria mund të kthehet më pas. Shqipëria e ka marrë vendimin e vet, vetëm përpara, nuk kthehet më mbrapa. Por pjekja juaj për të dëmtuar imazhin e Shqipërisë është një përpjekje dështuar. Prandaj, duke e përmbyllur, dua t'i kujtoj disa prej deputetëve që u përfshin në akte të palishme. Vendosja e flagadanëve, e lëndëve kimike, në sallat e mbyllura dhe të hapura nëse doni, është një vepër penale. Dhe mos folti që shkoj e bëje presion, që shkoj e bëje presion u shtaragve për të firmosur. Ti mos fol, ti do t'jesh në bankën e të akuzuarve, përfiton për shkak të parashkrimit. Ti që e përdorur për të bërë presion u shtaragve, ti je i fundit. Dhe natyrshëm që si t'ka përdorur, vazhdo të përdorur, nuk flas për ty. Unë flas për deputet të ndershëm, të cilët sot po kesh përdorën për hallin ati dhe hallin tënd. Prandaj, deputet, mos përdorni lëndë kimike në sallën e kuvendit. Mos u përdorni mish për top për hallin e një personit vetëm. Faleminderit. Projekt ligj për një ndryshim dhe shtesë në ligjin numër 7895, datë 27/5/95, Kodi Penal i Republikës Shqipërisë së Ndryshuar, zonja Xhixho. Nuk është. Projekt ligj për disa shtesa në ligjin numër 7895, datë 27/1/1995, Kodi Penal i Republikës Shqipërisë së Ndryshuar, zonja Ina Zhupa. Atëherë këtu mbyllet debati për çështjet e sotme, meqense relatori apo keni dëshirë të flisni prapë, zonja? Po, zonja Felaj. Vetë qëndrimi që ju jeni duke mbajtur në këtë sallë ju vën në kontradikt të plot me atë çfarë i thoni publikut. Ju keni thënë kaq herë që ne kemi bërë nisma dhe nismat nuk i diskuton majoranca, ndërkohë që të tre këto nisma majoranca i ka diskutuar një për një. Kur janë shtyrë se s'keni qenë ju në këtë komisione, edhe sot në sallë edhe një herë nuk e merr një mundimin të shisni këto nisma. E di pse? Sepse nismat tuaja janë thjesht për t'i shërbyer politikës e një njeriu të vetëm, Sali Berishës, dhe ju po shkoni si dele qore mbas një njeriu të vetëm. Të rëzohen kryetare, të treja nismat. Kalojmë në procesin e votimit. Referuar nenit 58, votimi do të bëhet me kartona dhe me ngritjen e dorës. Hapet votimi për prezencën. 75 deputet, vazhdojmë me votimin e akteve. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së UAS ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për Ndërtim për zhvillimin dhe financimin e projektit hapësira ripërsëritëse e parë dhe zhvillimi i gjelbër HUA për politikat e zhvillimit. Hapet votimin parim. 75 vota pro, votohet në parim. Kalojnë në votimin nën për nën. Neni 1 pro, kundër abstenimi ratohet. Neni 2 pro, kundër abstenimi ratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimin në tërësi. 75 vota pro, projekt ligji miratohet në tërësi. Për një shtesë në ligjin numër 9975, datë 28/7/2008 për taksat kombëtare ndryshuar, hapet votimin parim. Pro nuk ka, 75 vota kundër, nuk miratohet në parim.
Projekt ligj për disa shtesa dhe ligjin numër 125/2013 për koncesione dhe partneritetin publik-privat ndryshuar. Hapet votimin parim. Pro nuk ka 75 kundër, projekt ligji nuk miratohet. Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 162/2020 për prokurimin publik, ky akt kërkon shumicë thjesht votash, hapet votimin parim. Pro nuk ka 75 kundër, nuk miratohet. Projekt ligj për një ndryshimin në ligjin numër 7895 datë 27/1995 Kodi Penal i Republikës Shqipërisë ndryshuar. 75 vota kundër, nuk miratohet. Për një ndryshim rreth shtesë në ligjin numër 7895 datë 27/1995 Kodi Penal i Republikës Shqipërisë ndryshuar. 75 vota kundër, nuk miratohet. Projekt ligj për disa shtesa në ligjin numër 7895 datë 27/1995 Kodi Penal i Republikës Shqipërisë. 75 vota kundër, nuk miratohet. Seanca mbyllet, seanca e radhës do ju njoftohet.